Jam I lumtur që Kosova pranoi në parim propozimin europian për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Kështu u shpreh në Twitter I dërguari posacëm I BE-s për dialogun Miroslav Lajçak pas vizitave të zhvilluara në Prishtinë dhe Beograd ditën e hënë, teksa postoi foto nga bisedimet me liderët e Kosovës dhe Serbisë. Zyrtari I BE-s paralajmëroi se bisedimet do të vijojnë në një takim të nivelit të lartë. Përgatitjet për një takim të mundshëm mes udhëheqësve të dyja vendeve. Lajçak I përmendi edhe në deklaratën e dhënë më njëherë pas takimit me Kurtin. Vizita në Prishtinë është vazhdimsi e një përpjekje diplomatike aktive për të arritur progres në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, bazuar në propozimin europian. Kjo është në fakt vizita ime e 10 që nga shtatori, dhe sigurisht kemi diskutuar propozimin dhe gjithashtu përgatitjen për një takim konstruktiv në nivelin më të lartë ndërmjet kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić. Pas hezitimeve fillestare për të shprehur qartë lidhur me qëndrimin për propozimin europian, Kurti bëri një hap prapa dhe u deklarua hapur në mbështetje të atij që e quajti bazë të mirë për diskutime të mëtejshme dhe një platformë solide për të ecur përpara. Pyetjet e rëndësishme mbi garancinë ndërkombëtare, mekanizmat zbatuese dhe periudhën kohore do të adresohen së shpejti në bisedimet në Bruksel. Konceptet demokratike të orientimit europian na japin shpresë. Kryeministri Kurti tha se Kosova është e interesuar për një marrëveshje me Serbinë, por sipas tij kjo nuk mjafton, pasi duhet edhe gatishmëria e palës tjetër. Sakaq presidenti serb Aleksandar Vučić tha pas takimit me Lajçak se kishte zhvilluar një bisedë miqësore dhe të hapur me të dërguarin e posaçëm të BE-s. Në prag të takimit numri 1 I Beogradit theksoi se do të vazhdojë të mbrojë vendin e tij dhe se perëndimi mund të ndërrojë për njohjen reciproke mes Prishtinës dhe Beogradit. Paraprakisht mediat në Serbi kanë njoftuar se Vučić gjatë mbledhjes së Partisë Progresiste Serbe ka thënë se është I gatshëm të shkojë në zgjedhjet e parakoshme dhe se nuk do t'i dorëzohet shantazheve të perëndimit dhe opozitës.